Cilat zyra janë mbyllur specifikisht të zotit Shala? Janë mbyllur tri zyrat paralele pra komunës, katër komunat paralele, pa Zveçan, Zubin Potok, Mitrovica e Veriut dhe Le Posavec dhe qarku i Mitrovicës, pra gjithësisht katër komunat paralele dhe një qark të cene kanë karakterizuar në sistemin organizativ-administrativ të shtetit të servis. Njëkosisht janë mbyllur me 10 biznese që kanë vepruar dhe operuar ilegalisht në teritorin e Republikës Kosovës, sikurse siç është Nish Petroli, pa një pomp apo një fabrikë e prodhimit të shitjes së derivateve. Pra tani më janë në pronësi të autoritetit përkatës, por mbi gjitha mund të konstatojmë që edhe posta Kosovës Vala është duke operuar si operator telefonik tani mobil në pjesën veriore. E qartë, ju më cilësuat pak më parë dhe reagimin e ndërkombëtarëve, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe Bashkimi Evropian, madje së fundmi kemi pasur edhe reagime nga vetë Gjermania. Ju si i keni parë këto reagime dhe a mund themi se këto zyra postare janë mbyllur pa koordinim e ndërkombëtare të qeverisë Kosovës? Grizela, problematika në Kosovë tani më është si nuk ka koordinim, komunikim, për të ndërmarrë veprime. Pra, qeveria e Kosovës tani më kanë zgjedhur diskurs në veprimeve më pas të komunikimit. Apo pa tjetër, kjo është e qartë tashmë, sepse kemi parë që qeveria e Kosovës tashmë nuk... Pa, faktori ndërkombëtar nuk po mund të akseptoj këtë ndryshim e, modus operandi të veprimit. Pra, ne po veprojmë, pas të po komunikojmë për shkëmbim informacion relevante. Deri me tani që është e ishte kundra, se kemi komunikuar, kemi shkëmbim informacion, kemi koordinu dhe kemi reaguar. Pra, unë po shpresoj dhe po besoj që kjo çështje e disbalansit politik mes faktorit vendur dhe atij ndërkombëtar do të zgjidhet shumë shpejt. Ne do duhet kuptojmë edhe faktin që jemi në një vit zgjedhor në Republikën e Kosovës dhe veprimet e politike në pjesën veriore mund të karakterizohen apo mund të argumentohen apo mund të akseptohen dhe pranohen nga ana e komunitetit serb si veprime politike, por që kemi mbetur për të parë në muajt në vijim se si do të përzgjedhet çështja e procesit sa i përket një vjetorit të Banjskës, apo hyn apo jo Serbia në traktatin ekonomiko-ushtarak të BRICS në muajin tetor, dhe si do të karakterizohet çështja e fillimit të procesit zgjedhor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në muajin nëntor të këtij viti. Pra, tri procese që do të determinojnë shumë procese politike brenda kontekstit dhe konturave në Evropën e Ballkanit Perëndimor. Ishar, zoti Shala, sa i përket këtyre çështjeve që ne po diskutojmë tashmë, si ka ndikuar dhe vizita e shefit të CIA-s William Burns në Kosovë, pra për marrëdhëniet midis Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Vizita e tij mund të themi që ishte planifikuar, pra nuk ka patur ndonjë vizitë të paplanifikuar që është paraqitur në opinionin e zyrë, po ishte një vizitë planifikuar në pjesën e Ballkanit Perëndimor, ku dihet se vizita ti vjen më një herë pas vizitës që ishte me sekretarin Blinken në Lindjen e Mesme, ku kemi një ekspanzion të kontekstit të pritjes së ekuilibrit sigurisë dhe gjeopolitikës në pjesën e Lindjes së Mesme. Ardhja e tij në Ballkan e ka karakterizuar në tri shtete, pra ishte përzgjedhur Sarajeva, Beogradi dhe Prishtina, për të përcuar mesazhe të qarta, decisive, të cilën e ka edhe CIA, po edhe Departamenti Amerikan i Shtetit dhe politika amerikane në tronsi. Një mesazh i cili ishte i adresuar në Bosnjë sa i përket tentativës për të bërë një shkëputje eventuale të Republikës Srpske nga pjesa federale, ku tani më dodik u shpreh haptazi nga takimi që pati me pjesën e politikës dhe medjes, pas vitit se drejtojtë të cia, si nuk e kemi parë asë njëherë në opinionin ton, apo në horizonin ton të mundshëm që të kemi ndonjë shkëputje eventuale nga pjesa federale. Në Serbi, dihet si Serbia është duke lutur deri për tani për tani një pozicion geopolitik, një suportimin e ushtrisë ukrainase përmes prodhimit të mjeteve, armatimit, për nevojat e ushtrisë ukrainase, sepse vetëm fabrikat e municionit të Serbisë mund të prodhojnë kalibra për mjetet ushtarake të cilat i përdorën ushtria ukrainase në luftën kundër Rusisë. Dhe në Kosovë padyshim ishte kërkesa eksplicite të koordinimit, komunikimit reciprok mes faktorit vendor dhe të ndërkombëtar, po të arritë një marrëveshje përfundimtare mes dyja palëve, dhe kjo marrëveshje do duhet kalojë përmes dialogimit dhe asaj përmes veprimeve të cilat mund të nxisin një përshkallëzim të sigurisë
dhe një avancim i interesave të Rusisë në Ballkanin Perëndimor. Ky aksion, zot Ishalaj, që po zhvillohet në veri të Kosovës pra përmbylljen e këtyre institucioneve, si pritet të ndikojë edhe në marrëdhënien midis Kosovës edhe Serbisë, por tashmë edhe në dialogun mes të dy vendeve? Tëllëme mund të themi që dialogu do tjetë i ngrirë në qaj përket në mes Kosovës dhe Serbisë, sepse ne jemi në fjetë në vitin zëdhorë, në muajnë shkurt 2025 është dita e zjedheve, dhe mbi këtë bazë ne shohim se do të kemi vetëm një administrim të çështjeve deklarative që vjen nga ana përfaqësuesve të Bashkimit Evropian, të cilët kanë mandat nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara të UN-it. Pra, deri pas përfundimit të zgjedhjeve nuk pres ndonjë intensitet apo ndonjë impakt të drejtpërdrejtë përket avancimit të dialogut në mes Kosovës dhe Serbisë, por më shumë do të kemi administrim të situatës së sigurisë dhe një kësit do të kemi një shatë të diplomaci brapa kulisave për të nëzitur pale që në momentin e përafrimit të situatës politike dhe një klimat të përstasme të arjet një marveshe për fëtëmëndra në mes Kosovë dhe Servisë.